That's what people say You're riding high in April Shout down and me. but I know I'm gonna change that tune. Well back on top, back on top in June I say that's time and it's fun as it missing him some people gather kicks, stomping on a dream. But I don't doubt it, that it got me down. Because this final word, it kept spinning around. I've been a part of Many many times I thought of getting out. But my heart just ain't gonna bite. But is there nothing shaking come this year July? I'm gonna roll myself up in a big bowl. Mirë kë Andi dhe trio që kënduan këngën e Sinatrus That's Life. Se pëse këshu është jeta? Jeta, sidomos individin e vendos në momentet veçanta, balafakjuse, njeriu do të duhet të bëjë zgjedhjet forta, të mbaj përgjegjësi për ato zgjedhje. Këshu ndodhi me përzgjedhjen në një konkurs të hapur me platforma të drejtorit të teatrit komtar. Si thash dhe më parë, gjithmonë më ka përpështypje pëse një ndjeshmëri e madhe për teatrin këmtarë, ndoshta pikërisht sepse a i është paramenduar të jetë një tempull i mëndimit njërzorë, naturisht i mbështjel me një struktur artistike të rëndësishme. Uh, pra ndaj sot kam fëtuar, për të mësuar t'i qka më shumë, për të bërë një dy pyetje, jo dëmës dëshmërisht lehta, uh, Ervin Qolin. për para se tjetë drejtor, është regjisor, është artist. Unë kam qenë partizan, personalisht, që ti të vendosësh në atë pozicion. Zotin Andimov, që ti mos më shgënjesh. Presoj. Uh, Ajo që më ka bërë për shtypje, është që marje në pozicionit të drejtorit të teatrit e shëqyroj një zhur me mave mediatike për si atje, po, jo, pro, kundra, ti e kisha pritur këtë gjë? Jo që do merte një përmas të tjil mediatike. Kisha pritur që do kishte reagime, pa tjetër. Ka mund si të di pse, që fari njëhë vetës? I njo vetës, si do mos e rvinit të para 10 vjetëve, një balafëshim me realitetet, teatralje, pra me realitetin ku unë jetoj, ku punoj, një ervinë që shpesherë nuk menagjonë të energjit e veta, por një ervinë të drejtë, por një ervinë që shpesherë reagonë të pa numruar dhe rinë vjetë. Edhe kjo besoj që ka qenë një... Po dhe, ka shi jo gjithmonë do numërojë dhe rinë vjetë. Cili është raporti ytë aktual me ndrytësim qepënë? <laughs> është një raport, kam thënë dhe diku tjetër, është një raport i ngrirë, po që pres, në fakt, besoj që të dyja partët edhe unë edhe ndërëqim Gjepa, Zoti Gjepa, jemi në pritjet i një komunikimi që është sa njerëzor dhe aqë për të mirën e të ardhë me statërit komtarë, sepse unë e konsideroj një nga aktorët më të mirë të historisë të atërit shqiptarë, ka pa tjetër një, ka një barierë në nesh, po që besoj që shumë shpejt do, do jetë e zilur në qoftë të se edhe ti më shumë se shumë të tjere, di se si janë aktorët e mëdhenjë. Ata janë Nazelin, janë cederlinj, janë të vështirë. Kur thua ti që unë ples të ndodhë diçka me të, dhe është, është si kur drejtori teatrit, njëri nga i një, një teatrit të Londrës, Kevin Spacey, të të përpiqet të komunikoj me Emma Thompsonin, për shumë, ose me në gëdikë aktorët madhë atje ti mendon që ti do ta bësh hapin i parë dhe a mund të thuash për kuriozitet si do jetë hap? Që par si i hap? Çfarë ke ndër mend të bësh? Si do ta zbutësh ti? Pse çështja zbutje besoj, sepse besoj që edhe çimi është pa që po i drejtohem me çimin sepse ne kemi qenë miq dikur dhe ndofta pjesa më madhe këshu e madhe e miqve ti kshu e thrasë. Unë besoj që çimi është pa që me këm tokë dhe inteligjenca dhe un për të kuptuar që e, në të mirën e e një gjëje e një perspektive është më mirë që ne jemi të jemi miq të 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 krijojmë një shtrat mirë për të punuar se sa të vazhdojmë të jemi armiq. Ndoshta asnjëherë nuk do bëhemi më, më miq të ngushtë me njëri tjetrit, por unë jam i bindur që nuk ka rëndësi sikur ç'e bënda hapin e parë. Patjetër do ta krijoj një fanon për ta bërë një gjë të tillë. Jam i bindur që duhet ta bëj. ë por e rëndësishme është që vërtet krijojmë një urë komunikimi të mirë për të mirën e të ardhurit komtar. po. Në atë karrig kanë qenë Mariana Kondi e Valikaj. Të dyja u munduan të reagonin me një upper class, si me thënë, si elje, mm. dinjitoze, por në të dyja kishte një timbër të dridhë shëmë të zërit, duke u balafaquar me logikën që atje do të ketë një rënim të mirë filët njerëzisht që do të largohen nga puna. Në okay. fakt, në fakt do të ndodhë kjo, Nuk po merë me emre konkret, as me emre dhe dy kolegeve që kanë qënë në karikën të uaj për para me. Pa tjetër që ato janë pjesë e komunitetit artistikë. Në fakt, ti e di që një teatr, të gjithë teatrot ku do në botë, në socializm dhe në kapitalizm, kanë pasur një bërtham, 20-25 një, zet, një aktorësh të cilët ti mbajnë aty. Je i informuar për bërtham. këtë. Do jetë bërtham. Do jetë bërtham, për do funksionojnë ndryshe. Ashtu, ashtu si që funksionojnë në të gjithë botën, ku ne përpijgjemi ditë për ditë që të ta derojmë, të, të futemi, sepse nuk ka asnjë një në botë sot që të ketë kontratat përjeqme me aktorë, po ka gjdo të në botë sot operon me kontrata me kohë të përsaktuar, që do thotë, bërthama do tjetë, pa diskutim, dhe do jetë ajo e aktorëve më të mirë shqiptarë, sepse regjizorët të andë, pa tjetër ju do zjedhen aktorët më të mirë shqiptarë, dhe asë njerë aktorët më të mirë shqiptarë nuk kanë arsye pëse të friksojnë se do ngejtën pa punë. A, pastaj një aktori cili ka 20 vjetë që merë rogën në, me në, në teatrën komptarë dhe është njitur vetëm dy herë në skenë dhe këto në role figurantësh, pa tjetër që nuk mund tjetë më pjesë të atërit komtarë. Ky do tjetë një vendim që meret posashërish nga një struktur vërësuse, do të meret nga ty, do të meret nga një grupime i gjërë, do të meret bas një analize, do të thuet direkt, do të lejmërojnë indirekt, qarë do të ndohë? Jo, do jetë shumë e thjeshtë, besoj që jo shumë e thjeshtë të kajqë, sepse unë do të hapë besoj gjatë verës, dhe do të realizojmë pa tjetër, do hapa audicionet për rolle, për projekte të reja të atërit komtarë, audicionet cila do t'i përkasin një repertori për një sezon të tërë artisi. O më mirë të themi fjallin program, mos fjasim me termin repertori se nga njerë janë dy gjerët të kume. Pra, unë do bëj një program një vjeqarë të teatrit atërit komtarë, në cilin do seleksionoj 5 vepra që do vijen atje, 4 ose 5 portfolio të mamë se nuk djetë asë njerë nga fondet që mua më, më vinë nga, nga shtetë shqiptarë, në këto katër vepra do hapen audicionit, do ketë përzjedi aktorësh, përzjedi cilën do të abinë regjizorët shqiptarë, pra në dorë time ngellet e pare jukushme, po këshu ndodhë në gjithë botëm, vetë përzjedi e regjizorëve. Unë do përpishim përzjedi e regjizorët më të mirë dhe më në karierë që e në Shqipëri. Pastaj taj e ka në tanë dorë, se cilë do jenë aktorët, të cilë do interpretojnë ka një në vepra dhe të ka një, ka një pretendim. Do të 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 mos ma kalosh si me lodrat e brëndshme të institucioneve që i njojnë vetë më ta që punojnë në institucione. Ka një, ka një pretendim që regjesorët marim disa aktore të cilat të dëmës të shmërisht janë aktore shumë të mira, po kanë asete të rëndësishme, ndërko aktore që janë në moshë, që kalonë mosha dhe nuk ka dramë më të madhe, për shumëll, do të thua shti që kënë nuk Dench, dhe ke nuk do të me gjudi denqë dhe, dhe praktikisht ke shumë të drejtë, po Po mund të ndodhi që kjo po ju la zgjedhjes regjizorëve, i po të tjap... kenë një presion X dhe një njerëz edhe pse është shumë i talentuar të mos marrë rol? Po t'jap tre arsye pse nuk mund të ndodhi. E para është fakti që do ketë audicione dhe përveç regjizorit në audicion do marr pjesë dhe unë. Pra filtri i përzgjedhjes i një aktori, patjetër që do jetë në tagrin e regjizorit që të vendosi, por në, në mbikëqyrjen time. Pra është pak e vështirë, ndoshta jo vetëm time, ëh, edhe të një komisioni tjerë i cili nuk do vendosi, një arsye. Po t'ja arsyen e dytë, ai regjisor që do të dështojnë teatrin kombëtar, të paktën për aq kohë unë do ta drejtoj teatrin kombëtar dhe do tentoj të bëj nga këto lloj pedivan lloj që po i quajmë, patjetër që nuk do ketë më asnjë kontratë në teatrin kombëtar. Pra ai do paguaj dogan për suksesin, për dështimin e tij, siç do marrë dhe meritat, do ketë edhe spaletat për suksesin e tij. Dhe mm, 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 Dhe një arsye tret, shum... si të tretë, dhe prapë shumë... Kemi të djeshëm publiku. Po, po, të është knajësi. është knajësi se kjo të të që publiku do tjetë pranë teatrit, dhe duhet ja kryojmë ne mundësin dhe shtratin e dur që publiku të vinë të atër. Unë shpresoj të qojë dherim fundë këtë angazhim. Dhe arsye të tretë është fakti që teatri ka nevojë për gjitha moshat e tia. është pak e pa mundur që ne të pretendojmë sot që në teatrë do ketë vetëm shfaqe që i përkasin njërës nga të tre moshët. Pa tjetër që në teatrë do ketë shfaqe masive, ku të treja moshët do jenë pjesë e teatrit. Dhe unë besoj, ma dje që edhe dy kolegët që kanë që në karikën timë më për para, shpesher ka një frikt të exageruar dhe për faktin se në brezin e tyre ka pak ofertë. Po të flasim për të rinjë të po, ka letemi një grupim të rinjë shprej 20-50 aktorës që pretendojnë dhe kanë të drejnë e tyre të, të pretendojnë për t'ju hapër dyre të atërit komtarë. Por në moshën e dy kolegeve dhe në që ato do marrin të atërit komtar, Ti ti je bindur radi, po të bëjmë llogari nuk të ka. Ato janë privilegjuara në një sens. Ja një privilegjuara se nuk ka shumë ofertë, tregu. Tregu ka pak ofertë. Nuk jemi këtu për të bërë një llogari emrash, por uni kanë bërë, siguroj që i kanë bërë dhe nuk kemi të më tepër se 80 aktorë që qarkullojnë në moshën e tyre. Imagjino pastaj po shkojmë pak më thellë, duke llogaritur edhe fatkeqësi që kemi pasur vitet e fundit, kanë vdekur katër nga aktorët më të mirë shqiptar, të cilët si kanë qenë shtyllat e teatrit kombëtar. Fatosela, Akim Çiriaqi, Roland Trebicka, Drita Pelingu pastaj, taj, ne në moshën e tret pastaj, taj, përveç Robert Nrenikës, që e kemi falë zotit me duar me këmbë dhe të fortë dhe të fuqishëm, i ka dhe premier ditë në shtunë dhe unë, edhe pse është një teatrë që shuaj të rivalje imi, po në fakt nuk është rivalje imi, që është teatri i komedisë, unë përfitoj nga rasit i bëj promo, sepse është një nga daljet e një aktori nga më të mdhej që ka Shqipëria. Po na, në, në këtë grupë mosh, nuk kemi më aktorë, janë shumë pakë. Dhe fakti që janë shumë pak, pa tjetër që ata do jenë në skenë dhe, komtarë, në dhe të teatri i komentarë, se do kërën rolle dhe të tyre. Teatri i komedisë është fëqinjë jo, ju, aja jo? Ju jemi me i godinë. Ju jemi godin. me i godinë. Me Ndjeni, ndjeshti i konkuruar nga drejtori që do të emërohet atje? Ndjeni ju si dy institucione që punën në një, një mos ju marrin ato juve, vëmëndje, fonde, ambjente, nuk e di se qëfar tjetër? Po tja një përgjie delikate dhe... Me gjithë nga natyre nuk njëmë për një njëri cili është hera e parë që ti po bësh dedikat. Por prap duha... Prap du doja ti isha i sinqerët me këtë. Por momentin me direktorin aktual të teatrit komedis kemi gjetë një komunikim shumë të mirë. Mendojmë që ne jemi brëndë një godinë dhe shumë gjëre që deri dje jam parë në armisi në dërmjetë dy drejtuesve, ne t'i shkrim dhe të punojmë për një qëllim për bashkët, që është restaurimi institucionit, dofta promovimin, dofta dëshira për të thithur fond dhe tjera. Konkurencën në fund-fundit të dy institucionet e kanë me shfaqet që s'kjellin në skenë. Pra ne mund të konkurrojmë njëri tjetër me prodhimin artistik, kurse pjesa tjetër është një absurditet që ne të jemi në armisi. A do doja unë që teatri komedist ishte brënda teatrit komptar dhe ta kisha unë në menagjim, a do jem dhe unë me ndryshimin e emri që po i bë teatri komedist në teatrin eksperimental kujtim s'pa i vogli, besoj që është një bisejt e gjatë që Nuk mund të asjaroj unë jo, sinqerisht. Këta e kam sigur, nuk mund ta sfjaroj dot me me një përgjigje të thjeshtë. Ah, okay, mirë. Nuk mund të asjaroj do të me një përgjigje të thjeshtë. Pse? Sepse jemi në kërkim të zvërtetës, Të gjithë jemi në kërkim të zvërtetës edhe të kjo gjë. Faktikisht teatri komedisë ka bërë një gjë. Një gjë që në Shqipëri deri më sot nuk e prurri asnjë teatr tjetër për të thënë të vërtetën. të në teatr. Sot i merr aktorët të Ata punojnë në teatrin e komedis, paguen për aqë kohë sa kanë rodin, dhe pastaj vazhdojnë, hynë në audicione dhe përpijen si të, që të... Dë... Zotit Qipi, është ose që në që ka qenë për para ti, ndështë ose a i vetë... Para ti në teatrin e komedis nuk ka... është i pari. është i pari, zotit Qipi, zotit Qipi, zotit Qipi, zotit Qipi, zotit Qipi, zotit Qipi, zotit ka ndërtuar një model që që mund të kishtë e vlerë për të aplikuar pa, pa, dhe në datër gomtar, apo ju nuk e aplikoni do uh, të model ashtu si është. Atërre, ne, unë do Mos jeni të dëruar të bërni një martes, midis asaj që versionit që keni dhe i versionit naturisht modelit që shihni. Shiko, justifikimet ligjore do përpiqemi që t'i gjejmë. Unë do shkoj drejt asaj rrugë, jo me kohën që bënë zotit qipi kontrata, zotit teatri komedisa, i ka gjash mujore, i ka me qarkë më të mbyllur, sepse a i nuk, nuk mba ndot dhe program, repertor, e, nuk e ka mundësi që të ndërtoj një repertor. Unë jam institucion më i fuqishëm. Do përpishem të ndërtoj kontrata ma fatë gjata dhe të kemë mundësi të kemë një program sezonal, por në koncept, pa tjetër gja ishë një model shumë i mirë që E, e, pse jo, edhe unë duhet i referohet. Qa më thua për publikun e teatrit? Qartësisht nuk është më publiku i para viteve 90. Bile përmendimin tim as i djetë vjeqarit të parë të viteve 2000. Tani, është një publik tjetër, nuk duhet të përcaktoj, por si vjen a i? Vjen a i indiferent, relativisht armikësor, pasionant, kur ka shfaqje të divulguara që a i kupton, a keni mas e turm, apo keni pjesën më të zjedhur të popullësis, akoma e cila ndjenë ndryshe. Përgjithja jemi do ishte kjo, Adi, unë them që Tirana sot nuk vuam për tregun e teatrit. Nuk është a pasion dhe a i loj përqëndrimi që ka pas vërtet teatri në vitet e diktaturës, po e quajme, për para viteve në nëndhjet. Pa tjetër e ka pas një përqëndrim shumë më të mafë, për shumë arsye, edhe për faktin që disa gjërat e të kaluarës, kur kanë qënë të mira, është për të thënë që kanë qënë të mira, sidomos për qëndrimi i shtetit, edhe pse e përdorte pastaj në kuptimi si propagandistik pagans. për intereset e veta, ja. por për qëndrimi i shtetit ndaj teatrit, ndaj artit dhe kulturës, ka qënë shumë i fëqishëm. Dhe publiku atërës kishte televizion, kishte shumë gjëra që mungonin të këne, dhe teatrit ishte si një frimarje, dhe da dhe pa tjetëri që edhe frekventimi ka qënë jesë zakonshëm. Pas viteve në vjetë, me etapat të ndryshme, diku më mirë, diku më, në vite vite më mirë, në vite vite më keqë, Sot njemi në një realitet kur teatri komedisë dhe teatri i metropolit, pra ne kemi dy teatro tjerë sot në Tiran, her pas ere kur nëzjerim premierat mjera, ma dje edhe në përgjësi kanë publik. Dhe sot ne kemi një këthim të publiku në teatrë. Nuk kemi më një përqëndrim publiku thjesht të jeshtë të kafeneja, të këbisedat, po ka vë vërej njërës të të ndërtoj një agend njët në tyre në fundjavë. Shkoj shkoj një shfaj dhatri, han një dark me mishtë të tyre, pra një loj mënyre të ka filuar të bëhet pjesë të tyre. Në atakon ne takojmë, ta ftojmë më mirë. është pjesë e menagjimit, por është edhe një pjesë e ndërtimit infrastrukturës dura. Po të themë, pika ime e pare platformës, për të mos i gjatë ka qënë ndërtim, emergjensat për një funksionim normal të teatrit komtarë. Pra gje e parë që muam ditë për për si është të regulloj në grofjen të atërin komtarë. Se thash në grofja, se, ja, se gjithmonë nga bukëllia. Në grofjen të atërin komtarë sepse nuk mundem do të taftoj publiku në salën të atërit komtarë, kura i dridhët, qarë emocioni mund të pretendoj unë që të transmitoj të publiku im, kura i publik, i cili e paguan dy herë të atërit komtarë, dhe si ta, ta kësa edhe me bilet, vjen të atërit dhe nuk ka asë kushtet më minimale për të ndjekur të një vepër. Ti e ke të qartë që kjo është momenti yti të vërtetës për këtë projekt për teatrin, pra që këto janë momente të të vërtetës që vinë një o maksimum i dynë ka e, zoti me shumë të mirë. Treni në dalonë vedëm një herë, thonë, edhe në këtë rast ka ndaluar. Tani, sinqerisht, Adi, unë nuk, nuk duhet të tjapë fjallën, po të dëritojnë me ti, as, as juve, as publikut. Ndofta nuk arja zgjë, por përpjeket do t'i bëjt pa fundme. Ndofta edhe dështoj, por dëshira që kam vetë vetë është një dëshirë pozitive për të ndryshuar gjërat. Pastaj shiko, edhe dështimi është një pjesë e bukur e kësaj jete dhe unë në fund fundit do vi një ditë që unë s'kam frikë s'ka nga dorëheqja as nga asnjë gjë. Ja. unë nuk kam frikë të them në një dhe moment që tentova, dëshirova, nuk pata mundësinë. Pa, pa Asnjë as... Një diskutim, jo vetëm për ty individualisht, por edhe për institucionin, edhe po për publikun, ne dëshirojmë absolutisht dëshirojmë vetëm sukses. Ndërkohë, më bën përshtypje edhe kështu jemi në fund të kësaj e cila ecën shpejt. Një drejtor teatri, dhe në rasti konkret, si që të thash në një nga teatrët e rëndës, është Kevin Spacey, drejtor teatri, a i nuk do. mund mos jetë aktor i shkilqyre i House of Cards, pa, dhe ti nuk mund mos jetë do të regjizor, dhe mua më kanë thënë që ti je në fazat finale të formësimit të një shfaqje e të re. E, sa i dalë disur ke qënë artistikisht? E para do më lejojsh vetëm një gjë, që ti bëj pak promo shfaqës, si e kam nëzjerë në, në faktë s'ka problem. Fyla. E kam nxjerrë në Durrës. Shfaqjen e kam nxjerrë në Durrës sepse shfaqjen unë e kam filluar 4 muaj më përpara, shfaqje <laughs> që më ka zgjatur më tepër nga të gjitha, sepse isha edhe në kohën e konkurrimit. Dhe të gjithë aktorët unë falenderoj se më kanë ndetur nga pranë si vlezër, si tjerë, më kanë mirë kuptuar edhe për se u zgjat shfaqja pafund derisa mbaroi konkursi. Unë nxorra atë para 2 javësh në teatrin e Durrësit dhe në mars, në, mar në mar do ta bëj në në Tiranë është një vepër franceze, Pierre de Marivaux që vjen për herë të parë në Shqipëri, loja e dashurisë dhe rastësisë. Po nuk po abuzoj me emisionin më të errët për të bërë promo. Së se... <laughs> çketi, ne, ne ne nuk na duket abuzim, ne na duket uh, pjesëmarrje në një promovim të rëndësishëm i cili bëhet në të mirë të publikut. Si dhe dhe. e kanë pritur dursakët? Në mënyrë të shkëlqyer, ka pas një ka pas një komunikim me me spektatorin një dhe zemrën. Emra aktorësh, do t'i them edhe jam i lumtur që përmend disa emra aktorësh janë trim, po do jenë ardhmë në teatrin shqiptar. Përveç Marko Bitrakut, që është një aktori një ori i Korqës, për që ka luajtër, është uh, Amos Mui Zaharia, që është djali Ulka Mujës, uh, është Besmir Bitraku, një aktoriri që është djali Marko Bitraku, se kemi edhe Fili Dart aty. Po, pa, naturisht, po teatri e lejon këtë. Kemi Adedina Muqen, që është bashkëshortja ime, Do e gjithë pak me nepotizëm jemi bërënda, por ka që luar e dhe. Pa shorti jo dhe është aktore, ajo ka të drejtën të egzistojë si aktore. Po, të atërin do vuajtë sako. Në Zadri komtarë do vuajtë se ko. Okay, I kam thënë një... ta, do të të bje në qafë, po nuk e që bënë për të cako nuk do marrësh pjesë shpjesës në audicione. është pak e vështirë. Sepse, sepse ndryshe do të jepje të gjithë armët e dura kritikëve të heshtur okay. dhe atyre që janë në pritje për të të rrisë ulmuar dhe njërën okay. e para okay. punë okay. që ata okay. e bëjnë shumë. Më mirë privoja të sesa se të kryoj se një hendekje që si li mund në kushtoj. Ta, ta hapë është të qara në mujë në ndërtezët. Po më pyët e për gjemë, më si kam qënë unë në prove e këllamë, si artistë. Jo, edhe në atë që ke kërkuar të arishë, ke eksperimentuar, je, si me dhe ke dëshiruar që të bësh të, të, të ngacmosh aty ku mund të konsiderojt e rezikshme nga përmja e simbolikës, mjetëve artistike. Shko, Apo jam, është një gjë... Shiko, ed... unë jam një regjizor që e quaj vetën... Uh, unë jam romantik si natyrë, edhe këshu e kam edhe regjin tive. Unë e konsiderojt vetën si një regjizor romantik. Uh, unë jam ndërmjet një boshti që ndërthurët tradicionalja me me bashkohore, dhe ta quaj me kuptimin e një simbolike më të egzageruar. Por gjithmonë për mua shumë e rëndësishme impo duket pak un dua të transmetoj tek publiku në radh par ngjarjen, atë që ndodh. Për mua kapërcimet e tepruara shpesh herë jan, nuk janë stilin tim, në mënyrën time, ato janë një patjetër një realitet për shfaqje të caktuar, por unë e kam shumë të rëndësishme komunikimin. Ku qëndron ti gjatë kohës që jepet shfaqje? A, këtu unë kam një smundje që nuk po e dot të pi shumë cigare, okay. dhe unë harxoj rreth dy paketa cigare sipër duke drejtuar shfaqjen diku, se unë drejtoj edhe shfaqjet e mija, pra e jap komandat, e shfaqja, se ka komanda shfaqja. Jap ndriçimin, jap muzikën dhe duke pirë dy paketa sigare, shikoj shfaqjen dhe vuaj, vuaj pafund. <laughs> dhe vuaj pa, është vuaj <laughs> të artistike. Duar trokitë as për Ervin Çulin, i cili na ka ardhur në studio. Faleminderit. Faleminderit. Ne sukses. Sukses të mëdha. Ne do të takojmë i sërish i javën që vjenë, sepse, naturisht, studio do tjetë e transformuar, e, me të shilën, për të filluar programe të reja, ka filluar një program i ri e, që kërkon talente, do të filloj një tjetër konkurs i madh për mendjet më të mençura të rinis shqiptare mbas e, pak javësh, deri në takimin tjetër një përqafim radiofonik, televiziv, njerëzor për të gjithë juve. Natën e, e mirë.